Shikues të Channel One, më mbrëmja mirë se erdhët, jemi në këndin e intervistës së mbrëmjes, me mua në studio për të ndërë sonte një bisedë, zotit Shlirim Gjata, jurist, më mbrëmja mirë se erdhët. Më mbrëmja. Sot nisi edhe krijimi i strukturës parë, të re, të sistemit të drejtësis, këshilli e mrimeve në drejtësi. Si e shihni këtë fillim të riorganizimit të sistemit të drejtësis, apo të drejtësisë re, nëse mund të quajmë kështu? Zyrtarisht po mund ta quajmë, si themi, dita e parë e fillimit të funksionimit të reformës në drejtësi. Është nga pikpamje burokratike, jo e keqe fjalës, por nga pikpamje burokratike, pra fillon të funksionojë. Do është si thosh organi i parë që duhet filloj të krijohet. Edhe por çështja është që edhe ky organizëm pavarësisht apo edhe ato kërkesat që janë bërë, ato nga ana prokurisë apo gjykatësve për antar të Këshillit Lartë Prokurisë apo Këshillit Lartë Gjyqësor, tregon një fillim të funksionimit sipas kriterëve kushtetuese dhe ligjore të organeve të reja të drejtësisë. Problemi qëndron që asnjë nga këta nuk mund të fillojë funksionimin pa u vetuar, pa u kontrolluar mbi bazën e gjitha kriterëve kushtetuese dhe ligjore që parashikon aneks kushtetuta për kontrollin dhe rivlerësimin e figurës së gjyqtarëve, prokurorëve dhe gjithë atyre antarëve apo funksionarëve të institucioneve të reja të drejtësisë, apo që burojnë nga gjykatët dhe nga prokurorit. Ndërsa ai pra pa filluar tamam nga funksionimi i vettingut, nuk e di nëse si do të funksionojnë tamam këto institucione. Pra mund të ngrihen si institucione, por duhen vetuar, janë të parat që duhen kontrolluar. Unë ka të rëgjur për mëndë një intervjist e Ministri të Drejtësisë para ca netve, i cili ngritë disa probleme që i kemi ngritur me kohë, madje edhe bashkë, kemi diskutuar disa herë për reformën drejtësi, jo tani, po ka kohë që diskutojmë për reformën drejtësi, edhe do thoja, tani pa dashur të majnoj qëndrim pro apo anti Ministrit Bashkohor, shama ato shqetsimit e ti dhe isha kunder asa ose si thuash kritik për ato që thoshtë në kuptimin, po pak më herët më zotri. Ta ishin të vërtet ato. Ose mënyra si e thoshte Ministri i Drejtësisë, ndoshta po qëndroj pak më shumë këtu, që këto i kam ngritur thoshte ka një vit, po s'na ka dëgjuar njëri. Tashi, kjo reformë, imagjinoj kur Ministri i Drejtësisë thotë që un kam një vit e sa që ngrej probleme që do na dalin rrugës dhe nuk dëgjon njëri. Qose mbani mend, problemi i parë doli kur duhet të hidhej shorti nga ana e presidentit, duhet të fillonte nga ana e presidentit për 5 ditë nga hyrja në fuqi e kushtetutës. Mi po s'kishtë e da ligji. Si do të bëjë kërë s'kishtë ndalë akoma ligjit, ligji vetingu dhe tjere tjere. Dhe o gjë që u shty pastaj, dersa dhe rada kort që këto do të filloj, nëse kjo afat do të filloj me hyrën fuqi të ligjeve të reja. I gjithë problemi është që ligji vetingu të po sistemi kontrolit është i til që pezullon ose si të thuash blokon ecje normale të funksionimit e institucioneve të reja të drejtsis. Dhe ja u bë dhe filloj, po themi, nga funksionimi ajo kor ose ajo institucioni i vetingut. Si që është parashikuar me të gjithë ato nga të rresat e ndërlikimet e pa fundme, bashkë me OMN-n, me Komisionerit Publik, me atë të apelimit, Komisionin apelimit që kam bikok, filloj nga kontrolja ju. Edhe njëherë, si pas intervjisës, finisi dhe si si binde diku nga vjeshta arshme, e këti viti. Si pasaj, sa të zgjidhet ky, sa të kaloja, si kur gjithë shka të shkoj vaj, pa përplasje politike, pa shere, pa blokime, pa dërgime në përgjukata njëra tjetra, i binde nga vjeshta këti viti, do fillon të procesi i vetingu, do fillonin rezultatet e para, të binde në syrë rezultatet e para. Pra, kemi shumë gjëra për para, që më të përqë, mbi gjitha kemi zgjedhje tona për para njërë. Do të kalojmë pas të zgjedhje. Ju, më falë, se po ju mbaj, po... Jo, s'ka problem. Keni të gjuar një lajmë para ca kohë, shikur me date 20, do largohi ambasadori Amerikan dhe një gjë, thash, pa më vërshin se kështë qënë kritik në reformës në drejtësi, thash, mos, se po iku këj ambasadat, anje mori lumi, s'ka më, nuk ullet kusht të zbatoj këtë reformë. Dhe ishte më keqë sikur mos kështë e fare reformë. Ma dje dhe një nga problemet që ngriti ministri në kuadrë të gjithë kësaj, si detaj po e nxjerë nga e gjitha kjo, në qofë se dalin bje fjala 300 gjyqtar e prokuror, skadohen nga vetingu. Gjysë pa përmarën, 300 prokuror, vetëm gjysë 50% përmarën, skadohen nga vetingu. Me qa do zëvëndsohen ata? Edhe është një proces që zgjatë 5 vjetë, ndërkohë që ta duhet zëvëndsohen nga shkollë më përshkollë. Shkollë magistraturës nëzjerë 10-12 gjyqtar e prokuror bashkë, pa themi 6 gjyqtar, 6 prokuror, në 3 vjetë. Duhen 3 vjetë për të djerë 6 gjyqtarës e 10 gjyqtarë, bje fjala.
do shkolla magistraturës. Gjithë këto probleme, këto detaje, të cilat nuk po them që e fusin shkopinën në rrota reformës, por që u cituan ose u kapën edhe nga vetë ministri për katë, sepse e di ai e ka fushën e më të madhe atë përgjegjësinë e zbatimit në këtë fushë, në fushën e drejtësisë. I ngriti edhe ai në këtë. Kanë qenë gjëra që ne kemi diskutuar, jo vetëm këto, ka plot të tjera, dhe stërs diskutuar kohë shumë kohë më para, sapo filluan të dalin projektet e para të kësaj. Por nuk që e thënë që të bëhe një debat ndoshta më i gjerë, më cilësor, dhe do kishim ndoshta një rezultat më të mirë, megjithatë jemi këtu ku jemi. Pa. Sot ajo ka filluar, ti urojmë punë të mbar, me këmbë të mbar, po themi, të shohim se si do shkojë funksionimi. Sa vakum dosjesh do krijohen apo pune, sa do zvarriten pastaj në të ardhmen, sepse prap qytetarët do dalin të pakënaqur. Më kuptoni? Në qoftë se neve kemi bërë një reformë për të futur 5 korruptuar apo 10 apo 50 korruptuar. Për të futur kryeministra apo ish kryeministra në burg për korrupsion, apo ministra apo deputeta personalitete të larta të politikës për korrupsion për të futur në burg. Dhe ta zëmë si arritëm kësaj. Po në qofë se këto procese gjyqësore nuk arrin të zgjidhin problemet e pronës, nuk arrin të zgjidhin problemet e përditshme të konflikteve njerëzore. Asgjë nuk ka zgjidhur drejtësia. Ato harrohen. Aq sa mund të mahen mend, bie fjala gjyqjet e viteve 90 kundër drejtuesve të sistemit komunist. Që pa dalë atërë, bënë atë zhurmen mediatike për kohën, përsa u harruan, problemet vazhdun, sistemi 25-qar i drejtësisë nuk zgjidhi çështjet e pronës, zgjidhet konfliktet e përditshme qytetare. Prapë qytetarët do ankohen për korrupsion. E kjo nuk e di se si do të nuk gjej zgjidhje, nuk shoh një zgjidhje në rrafshin praktik, në terren, në aty ku përplasen qytetari me gjyqësorin. Është në fakt, sot, Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani u ndal dhe komentoi hapësirën e antikorrupsionit në sistemin e ri të drejtësisë që përfshinte përgjimin në banesa të zyrtarëve. E ka. Është kjo e tepruar, shkel kjo? Privatësinë të drejtave të njerëzit? Okej. Mundet të shkeli, por ne juristët kemi një gjë, sa kohë ligji është projekt, ne diskutojmë që kjo është e padrejtë, kjo shkel drejtat e njerëzit, kjo shkel konventat ndërkombëtare mbi drejtat e njerëzit, aktet tona kushtetutën këtë atë, ose është e drejtë, është shumë e mirë, duhet bërë akoma më i thellë, se duhet të ishim marrë masë akoma më të rrepta, pa rëndësi ka. Momenti që u miratua ligji s'ka tash, është kjo. Ata zyrtarët do përgjohen në përshtëpia gjithë ata që do kërkojnë të punojnë në instancat të caktuara, qoftë gjyqësor në prokurori, qoftë në institucionet e ndjekjes krimit, apo të institucionet e posaçme të ndjekjes krimit, që është SPAKU, Byroja Kombëtare e Hetimit etj. Etj. Apo edhe në institucionet e administratës, duhet ta kenë të qartë, sepse është gjykuar që kemi një situatë të jashtëzakonshme dhe për këtë duhen marrë masa të jashtëzakonshme. Tani, kjo është. Mund ka bërë përshtypje një gjë, që për 6 vende në Këshillin e Lartë Gjyqësor, nga 400 gjyqtarë kanë bërë kërkesë 14. Tani, se çka filtri, se kanë bërë kërkesë, nuk është se i ka vetuar këto 400 dhe kanë dalë vetëm 14 pastër. Nga këta do zgjidhen 6. Ku ta gjenim ti ishte kjo? Problemi ishte që nga 400 kanë bërë kërkesë vetëm 14. Për 6 vende sa ngelin 8. Çka kuptimi ka këtu? Apo për 6 vende në Këshillin e Lartë Prokurorisë kanë bërë kërkesë 19 persona. Nuk kuptoni? Çka kuptimi ka kjo? Nuk e di se si do shkoj, aq më tepër që janë po këta që mund të vetohen dhe mund të nxjerrin nëse ndoshta të 14-të me probleme dhe ndoshta nuk e plotëson kriteret për qendrantari kësaj lart gjyqësor. Atëherë duhen prapë të tjerë. Pra, ndodhemi në një situatë të tillë sepse po shikoj personalisht, unë për shembull nuk do të dëshiroja që të nënshkruaj aty që jam gati të përgjohem unë, përgjohet familja ime, fëmijët e mi, përgjohem në banesë, përgjohem kudo ku jam. Me vullnetin tim e lejoj që të përgjohem për respekt për të mbrojtur se mos korruptohem, se mos bëj vepra të tilla duke shfrytzuar postin, duke abuzuar me detyrën e probleme të tilla. Nuk e di se sa të gatshëm do jenë në punë sa shqiptarët të pranojnë këto si thua, diskriminime po i quaj në thojza. Prandaj është pak e vështirë. Aq më tepër e kemi diskutuar edhe këtu. Si mund të përgjohen familjarët, fëmijët për shembull? Kjo po që ka qenë e tepërt. Ti mund t'i vësh aty një për tërë jetën një barr, po kanë zënë dhe kanë përgjuar diku, pa pasur pikë, si thua, faji, vetëm thjesht se ka babain diku në një instancë. Qartë. Saktuar shtetërore. Ju më largë se sa dita e djeshme, ambasada amerikane në Tiranë publikoi njoftimin se janë heshur vizat jo emigruese disa gjyqtarëve dhe prokurorëve shqiptar
për arsye korrupsioni. Unë si pash disa gjëra në instituar, po tamam zyrtarisht, njoftimin e ambasadës tuk e kam parë, nga media të më thamë, kam dëgjuar këto, nuk e di, në qofë sa ambasada amerikane i ka refuzuar dhënjën e vizës, një përkohore, po një qytetari, gjë që ndodhën ndonjë që në, si që refuzon qytetarëve, sa e tje kur shkon që të marrë zhviz, flasë vizë turistike, bje fjala, ku të si kanë atësën, që ose ke vizë pune, ose një ftesë, si gjyqtarë dhe si prokurorë, që do të bësh një vizitë që dhe bashkuara për shkak të detyrës, në një konferensë, në një kongres, në një takim zyrtar, këta në probleme tjera dhe ta refuzon vizën, kjo është më tepër në plan bilateral, në që është zyrtare më tepër aty. Ama në që ose ta refuzon si qytetar, edhe së mund t'i kërko shumë logarisë, nuk ka detyrimit të japë shpjegime se ta refuzon. Por si zyrtari drejtsis. Ama në që ose aje ka marrë vizën. Arsyen e korupcionit. Një sekund, aje ka marrë vizën. Dhe ambasada amerikane ja anullon tani mrapa. Dhe si po thoni juve, për arsyen e korupcionit, tu kemi një denoncim, dhe prokuria du të filloj hetimet. Është thënë dikur, është folur kjo që ambasada nuk do t'ja viza gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, në formën e lajmeve në për media, dhe madje ne kemi bërë shaka, që paska qenë shumë e thjeshtë, dhe të dërgojnë të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët të aplikojnë për vizë në ambasadën e Shtetit Bashkuar, kush nuk e merr që nga i korruptuar, si pas logikës së thjeshtë, po gjërat nuk janë kaq thjeshtë. Prandaj po them, edhe një herë, nëse është paraqitur dikush për të marrë një vizë dhe nuk i është dhënë viza, atje që kanë dhënë vizën, problemi tyre. Ama nëse ka motivacion, po unë nuk e di që t'japin motivacion ambasada e Shtetit, konsulata e Shtetit Bashkuara në Tiranë, nuk e di që t'japin motivacion. Ta refuzojmë vizën, nuk ta japim vizën për këtë arsye. Se kam dëgjuar në herë arsyen. Thjesht refuzohet e kaq. Ose pra, nëse është refuzuar për arsye korruptive. Apo pse ambasada e Shtetit Bashkuara në Tiranë ka informacione në lidhje me figurën e këtij prokurori gjyqtari në raport me korrupsionin, apo ja ka anulluar vizën për të njëjtat informacione, mendoj që është denoncim publik, ku prokuroria do të fillojë hetimet. Por duhet parë me kujdes ai njoftimi. Është. Dhe për ta përmbyllur pjesën e parë të bisedës mbi reformën në drejtësi, sa besoni në suksesin e drejtësisë së re? Pa, kam thënë atë, diskutuam edhe këtu, është bërë shumë burokratike, shumë ndërlikuar, është kushtetuta është kthyer në manual, në kuptimin që nuk ka lidhje midis pjesës së vjetër të kushtetutës dhe pjesës së re, që më shumë është e ndryshuar se sa ajo që ka qenë në 98. Ndryshimi i sistemit drejtësisë në kushtetutë u thellua shumë më tepër se duhet, më tepër se sa që mban një kushtetut, kushtetuta mban kolonat kryesore dhe themelët e funksionimit të një sistemi të caktuar. Ekzekutiv, legislativ, gjyqësor, çfarë janë ato. Por nuk hyn diku kushtetuta në detaje të tilla. Aq më tepër në këtë aneksin e vettingut që ka një pafundësi burokracie. Kaç persona propozohen nga ky, ai refuzon këtë, ky refuzon atë, dërgohet, mblidhet një komision prej 6 vetash, 3 nga e majta, 3 nga e djatha, njëri refuzon njërin, tjetri refuzon tjetrin. Pa fund. Unë nuk e mora me vete, sepse gazetarët gjithmonë më këshillojnë që mos lexo ligjet se bëhet e mërzitshme për qytetarin. Po të ulesh ta lexosh edhe nga fillimi deri në fund, po arritet të mbash mend fillimin, pa arritur te fundi, është pa shumë e vështirë. Pra shumë e ndërlikuar, shumë burokratike. Gjë që i kalon kufit e një kushtetut ose një, si thua se asaj që ne quajmë shkenca e konstitucionalizmit, jurisprudencë, e drejta kushtetuese. Edhe kaq shumë probleme të pazgjidhshme që nuk shohim zgjidhje ka në që i kemi trajtuar edhe në për debatet e kaluara, sa kam frikë në suksesin e saj. Kam frikë në atë se çfarë do të sjelli. Problemi i parë që ngritëm ne. Qofse vettingu kap një numër të caktuar gjyqtarësh e prokurorësh, si do zëvendësohen? Apo ato do largohen dhe presim gradualisht të zëvendësohen? Po puna që lën ata kush do ta bëjë? Ku do shkoj? Fundit për çfarë u bë kjo reformë? Thjesht për të luftuar korrupsionin, po pjesa tjetër e qytetarëve. Prapë do ngelet aty ku është. Po prapë do filloj korrupsioni, sa aty fillon pastaj. Duhet dini një gjë. Korrupsioni në sferat e larta, raporti i gjyqësorit me politikën ka qenë korrupsion politik. Frika e gjyqtarit nga pushteti ose marrveshja me pushtetin për të mos e dënuar apo prokurorit për të mos e ndjekur penalisht. Po nuk ka qenë financiar, tepër rrallë. Korrupsioni financiar është me qytetarin.
Aty është, nuk ka gjyqtarë prokurorë që korruptohen me ministrat financiarisht. Bje fjala, ëh? As këtu as në botë po ta marrin. Prandaj edhe shikoj çështjen e suksesit. Këta ja kanë lënë si gjithmonë kohës. Kohës. Shohim si do ta zgjidh. E zhvendosim bisedën tek reforma zgjedhore, debati më i fundit politik, po e them kështu, është për votimin elektronik në zgjedhjet e 18 qershorit. Partia Demokratike e ka propozuar, opozita në tërsi nëpërmjet një platforme, ndërkohë mazhuranca, Partia Socialiste, rastin konkret, e refuzon me argumentin se nuk kam më ko, po ashtu edhe misioni ose bëhe odirë. Ju si shini këtë situatë? Kisha harruar që ka një mësër të SBS në Tiranë. Problemi është që edhe njërë, sa herë vinte propuna tek reforma zgjedhore, në mblidhe politika dhe thoshte, binin dakord, edhe të tërkur kishte kompromis të bëhet kështu. Po askush nuk pyste teknicienet morë si bëhet kjo. Tani, qoftë njëra palë që thotë duhet bëhet votim elektronik, edhe qoftë palë atitë që thotë nuk bëhet se s'ka ko, përse s'marin 2-3 kompani, të uja, vëndëse, inxinjer, informaticien, ku dihun, të që marin vesh në kjo punë. Kam dëgjuar një që thotë vetëm 75 ditë duhen për ta implementuar në tërë Shqiprinë. Mundet, mund tjetë e vërtet, përse s'marin dhe të iri të dalit dhe thonë, sa ko duhet, sa ko implementohet, sa i thjesht është, qarë defekte shka, qarë gabime shka, se s'ka gjë pa gabime, e pa defekte, asë gjësë është absolute. Pra, të dalit dhe vlasin teknicienet, por për i dhe thotë, duham votimin elektronik. Tëni, opozita ka të drejt të kërkoj në kërë është procesi zgjedhor. Në vidin 2007, unë kujtoj atërë, Partia Socialiste në opozit kërkonte një certifikat. Dhe u bëj një konflikt i madhë për qështën e certifikatet dhe u shtynë zgjedhjet vetëm për shkak të certifikatës. Që kërkonte Partia Socialiste, u shtynë zgjedhjet. Dhe më bani më në besoja i konflikti që shkojnë presidencë, presidenti Mojsiu i mblodhi dy net me rallë tërë palet aty, pa i lëndë të dalin nga presidencë, dersa gjete një zgjedhje. Jo se ishte në zgjedhja me ndritër, po u gjetë diqka. Unë kujtoj ambasadorin në SBS, Vaqek, në koridorët të SBS, që po diskuton të me një a dy funksionarët partizë, mora të i që vinin në KQZ për problemet e përdiqme që kishim ne. Atje në përmledet e KQZ, dhe një pushim për i thoshte, opozita ju kërkon një certifikat, atje madje thuaj, certifikata votimit jetë me ngjyrë. Për bje fjala, ngjyrë, verë, ngjyrë, s'ka rëndësi një ngjyrë, që kjo është vetëm për votim. Atje. Opozita tha, Vaqek, u përdoj një logik të tilë, tha, opozita ju a kërkon, jepja, tha. Jepin, që kërkon, do me hynë zgjedhje e jepjani. E vetëmi a gjëtha që s'mund t'i jepni opozitës ju, është ta qështja s'mund t'ja jepni pushtetin, që i na mere, duhet t'a fitoj me vota. Gjithë shka tjetër që u kërkon, tha në zgjedhje, tha opozita, tha duhet t'ja jepni. Shru ishte logika, dhe mua më pëlqeu, pa më vërshqit që ishte problema atra ku në shtonin e bëbënin debat me të, po mua më pëlqeu, jepja. E do kështu zgjedhjet, po, hajde, votohemi. Sepse pushtetit dje që është kaluar, po themi. A ne duhet ta plotësoj këto, jo teka, që që janë. Edhe, a realizohet edhe herë, thash, nuk e di, kjo është qështje, por ku konsiston me këta? Konsiston në ato që ne kemi shumë para të pisët sot, kemi para në drogës, para në hashashit. Kemi shumë element kriminal, element mafios, kemi situata mafios në Shqipëri, që kemi parë për ditë. Sa do të dinkojmë këto në zgjedhje? A mundet sistemi i vjetër i administrimit procesit gjëdhor, votim me letër në kuti, plotësimi për zërbaleve, vajtje kutive atje, numrim, plotësimi për zërbaleve, nxjerë rezultatit, ardhin KQZ, rezultati përfundimtar. Ky sistemi i vjetër që është realizuar, është bërë deri tani, a mundi përballoj këto komponentët kriminal të cilët janë rritur jashtë zakonisht shumë raport me të kaluarën, paran e pisët, ndërkohë që nuk kemi kur farë garancije për financimin, qëfar financimi do kënë partit, si do financohen partit politike në këtë zgjedhje. Pra në edhem, do ishte një garanci më shumë, se pari nuk mund të ablej votuesin, nuk mund të qarkulloj e jo vota qarkulluse që shkakton blerën e votuesin. Së dyti, nuk mund të ablej komisionerin. Në vitin 2009, Edi Rama akuzoj atëhere kryeministin e kohës, Sali Berishën, dhe tha, më ke blerë, tha, komisionerë të mi, mua më kanë vjedhur komiseti, i ke blerë, tha. Dhe kërkon të numrohen, hapë kutit ose largohen, bani më në thjesht të numrohen, të rinumrohen edhe herë, me i komision parlamentar, të rinumrohen ato. Farë ishte. Dhe, ja kërkon të një gjithë të tjilë. Tani, kur është tërë kjo para, kjo situata mafiozë, kjo element kriminal, që i shkaktoj edhe një
ndryshim në kushtetut dhe një ligj të veçantë për dekriminalizimin. Pikërisht për mos lënë elementin kriminal për të hyrë në parlament. Kush më garanton mua që elementi kriminal tani nuk ka kaluar një fazë si thuash më të komplikuar ose më të strohulluar, më të zgjuar. Çfarë do bëj? Nuk do jenë më po themi ata ignorantët që u kapën, kishin marrë me prostitucione me drogë, e ishin qenë dënuar, e vinë hyn deputet. Ku çon mushka mos e zbulohesh? Po. Aty. Po sikur ta të bëhen bashkë dhe të paguajë një njerëz të ndershëm nga pikpamja e figurës, pa dënime, pa asgjë, por që do t'ju shërbejë ta afruzin në politikë, ta katapultojnë me para në politikë, të blejnë votuesi, zgjedhja, që të fitojë ky njerëz apo ky grup njerëzish, të shpërndarë nëpër grupet parlamentare dhe që do punojë për këtë. Ka ndodhur në Italinë vitet 60, mafia pagunte avokat e personalitetit që hyn në politikën italiane. Fitonin si deputet, si senator, në administratën e lartë, në gjyqësor, policinë, karabinieri. Pra, kuptoni ku kam, nuk do hyn më vetë, do paguajnë. Pra, situata do bëhet shumë e vështirë për t'u menaxhuar dhe kontrolluar. Prandaj mendoj që opozita është në të drejtën e saj, sepse si do ta përballoj këtë në raport se zgjedhjet fillon, gjithçka fillon të zgjedhet. Po. Atje. Fillon dhe mbaronet. Aty. Jo, vazhdon administrata jo pastaj, sepse ata që të kanë paguar të kërkojnë shpërblimin mbrapa, se shtjep kush para kot. Nuk paguan kush të bësh politikan pse i pëlqen, pse flet bukur, jo. Po paguan që të marrësh pushtetin që të shpërblesh pastaj me koncesione, me tendra, me privilegje. Kjo është formule e njohur kudo në botë. Çështja është si do ta përballojmë ne këtë? Nuk e di. Prandaj edhe ata kanë ngritur vetë zgjidhje duket ai votimi elektronik, numrimi elektronik. Mbetet për të parë. Ata janë që ka thënë nëse bëja pastaj prandaj thash që pas ka një ambasador ose kisha harruar sepse s'kishte ne duke marrë me dekriminalizimin dhe me këtë thuaj reformën drejtësi. Ishte ambasadori Lu dhe ambasadori i Bashkimit Evropian. Ose për eja kishtë ngellur diku e 5-a, 6-a në rralë, që bitën më në kujtë për të. Do shto dhe kjo munges protagonizmi e ambasadorit apo administratës, ambasadës në fjalë, ka bërë që e të dalë me një deklarat ka shte forë që s'ka kohë për të... Do shto dhe i Gjermanë duke të ambasadori... E, të njifën këto i Gjermanë për deklaratet të tyre të prera, që mi po si jemi në ushtri, a që më të e për jemi në këta. Sepse ka një gjë tani, nuk duhet të ketë kujdes ta ambasadës së BE-s, nuk mund dalë me një deklaratë të tillë kaq të prerë, kaq të fortë, sepse duket hapur sikur precipitohet, sikur shiko, pa i pombanë një anë. Ky rast bajti anën e majorancës. Dhe opozita ka të drejtë të dalë të thotë, kështu është precipitimi i pastaj, pavarësisht unë njoh ambasadën e BE-s, do të bëjnë si vepron në Shqipëri për zgjedhjet. Ka të drejtë të thotë tash, sa erdhi deklarata e parë mbajti anë. Çfarë besimi mund të kemi për zgjedhjet? E qartë, mbetet për të parë se ç'do të ndodhë, ne urojmë më të mirën. Falenderoj shumë që të kisha në studion. Faleminderit juve. Shikues të Channel One, intervista e mbrëmjes përfundon këtu, rikthehet sërish të hënën.